Përka që Këshilli i Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë ka vendosur sot që të ketë një pezullim të pagesës kësteve të kredive për të gjithë debitorët. Vendimi është marrë në kuadër të masave të vendosura nga qeveria shqiptare për të parandaluar për hapjen e koronavirusit. Banka e Shqipërisë njofton gjithashtu se anulon dhe disa aktivitete edukative të javës së parasysh 2020 të parashikuara për të organizuar në datat 23 dhe 29 mars. Por çfarë nënkupton ky vendim për të pezulluar 3 muaj pagesat e kredive për ata shtetas biznese që kanë kredi? Do të kem tani në një komunikim të drejtë për drejtë nga zyra e tij guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Gent Seko, që e falenderoj për informacionin që do të na jap tani. Mirëmbrëma, zoti Seko. Pse arritët në këtë vendim dhe cilët janë kategoritë që preken nga ky pezullim i 3 muajve të kredive? Mirëmbrëma Ilva. Ky vendim u mor sot nga ne si Bankë Shqipërie, pra nga Këshilli i Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë, në kuadrin e të gjithë masave të ndërmarra në situatën aktuale. Normalisht, për te më shumë se sa ky vendim, ne kemi shpërndar dje instruksionet qarta, udhëzimet qarta për të gjithë bankat e nivelit 2, se si duhet të operojnë në kushtet e një situatë të jashtëzakonshme. Instruksionet, udhëzimet tona kanë marrë parasysh që bankat të punojnë me një numër të kufizuar, por gjithashtu të marrin dhe masa parandaluese në lidhje me situatën, në mënyrë që operacionet vazhdojnë, po nga ana tjetër të ruhen punojësit dhe klientët e bankave. Sot Këshilli i Mbikëqyrës, në lidhje me pyetjen tuaj konkrete, sot Këshilli i Mbikëqyrës mori vendim për iskedulimin e kësteve të kredisë, pra për një shtyrje të kësteve të kredisë për të gjithë kategoritë e klientëve, si individ ashtu dhe biznese, për një afat 3 mujor. Kjo është bërë në kuadrin e situatës përgjithshme të kësaj epidemie, nga koronavirusi, dhe ne jemi koshien që me masat që janë marrë, shumë biznese janë të mbyllura, sidomos bizneset vogla, kafe, restorante, por efektet mund të janë dhe në bizneset mëdha. Pra në këtë situatë ne duam që të japim një mundësi këtyre bizneseve që të marrin frymë, pra mos të godasim në këtë situatë. Njëkohësisht kjo bëhet edhe për të ulur numrin e kontakteve në sportelet e bankave niveli 2, pra lidhje edhe me individët. Në këtë aspekt do doja të theksoja që nuk ka falje të kësteve të kredisë, ka thjesht një shtyrje, një riskedulim të skedulës së pagesave të kredive me 3 muaj, pra shtyhen në kohë dhe klientët nuk rëndohen me interes vonesa për këto 3 muaj. Njëkohësisht do doja gjithashtu të sqaroja që ata klientë të cilët do duan të vazhdojnë pagesat normale të kredive, mund të vazhdojnë, bankat janë të hapura dhe të disponueshme për të vazhduar marrëdhënien normale. Ne thjesht si Bankë Shqipërie kemi lehtësuar kriteret tona rregullative për rastet e vonesave, pra në rast për kemi bërë një moratorium, ta themi, për 3 muaj vonesë nuk rëndohen me interes vonesa për pagesat e kësteve të kredisë. Çfarë ndodh mbas tyre? Kjo është ajo që ne kemi bërë. Guvernator Seko, çfarë ndodh mbas tyre 3 muajve, nëse mund ta shpjegoj? Çfarë ndodh mbas tyre 3 muajve? Fillon pagesa e secilit muaj që ka mbetur apo 3 muajve bashk? Si do ndodh kur të kaloj kjo periudhë? Jo, të gjithë, fillon pagesa e skedulit kredis normal, aty ku mbetet sot, vazhdon pra shtyhet dhe në fund të maturimit, afati maturimit, i gjithë skeduli pagesave shtyhet me 3 muaj, do të shtyhet me 3 muaj dhe në fund të periudhës mbetur, pra që janë po të njëjtat kësë kredie, po e njëjtë asasi kredie për të paguar, thjesht shtyhet skeduli i pagesave me 3 muaj. Po ndërkohë, a duhet të ketë lehtësi? Pra bankat kanë të drejtë, bankat nuk rëndohen me provizione. Lehtësia është kjo që neve nuk ka nevojë të ketë lehtësi, sepse lehtësia është kjo që nuk po rëndohen me interes vonesa. Në çfarë kuptimi lehtësi? Jo, a duhet ketë lehtësi edhe bankat kanë marrëveshje me klientët e tyre. Për pyetja ishte, a duhet ketë lehtësi dhe për detyrimet të tjera që ata kanë? Qera, tarifa për ujin, për energjin gjatë tyre 3 muajve, apo dhe më shumë sa mund zgjasë kriza, nuk e dim. Po, kjo mbase duhet ketë, besoj që duhet ketë. Kjo është pjesë e punës e qeverisë shqiptare, nuk është në atributet e Bankës Shqipërisë ose të bankave të nivelit 2. Jam i sigur që dhe vetë qeveria po merë në konsiderat masat e tjera për të krijuar lehtësi për individët dhe për bizneset, por nuk mund t'ju përgjigjem dot konkretisht.
Thjesht ju përgjigja konkretisht pyetjes tuaj lidhur me një vendimarrje të sotme që ka të bëjë me bankat e nivelit 2 dhe me klientët, me individët për kredit, dhe këta nuk janë pak, janë shumë, ka një numër të madh qytetarësh të cilët kanë kredi nga banka, qytetarësh dhe biznesesh, biznesesh të mëdha, të vogla, të mesme dhe individët. Në aspektin e detyrimeve që ata kanë, ne si bankë qendrore kemi marrë një vendim sot si Këshilli Mbikëqyrës që të bëjmë një moratorium, një shtyrje 3 mujore për sistemin bankar. Guvernator, kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha i ka bërë thirrje bankave që të japin kredi me interesa të ulta. A mund të konsiderohet kjo ide? Nuk e di, tani po dëgjoj nga juve, bankat kanë bilancet e tyre, kanë planet e tyre të biznesit, sigurisht edhe bankat janë institucione private, një lloj si gjithë institucionet e tjera. Dhe natyrisht që do të merrin në konsiderat çdo lloj mundësie, pa prekur profitabilitetin ose të ardhurat e tyre, sigurisht. Një gjë që do doja të theksoja në këtë kontekst, se nuk e di konkretisht se çfarë është thënë ose çfarë është kërkuar, di që dje edhe kryetari i Partisë Demokratike e ka ngritur këtë shqetësim, sikurse e ka ngritur shoqata e biznesit, po dhe vetë shoqata e bankave më parë e ka diskutuar me mua çështjen e një shtyrje 3 mujore. Por lidhur me lehtësimin në kushtet e tjera për ulje normash interesi ose lehtësira të tjera, nuk është se kemi diskutuar për momentin gjë, ndoshta mund të diskutohet më vonë, por këtë nuk mund ta them. Ajo që mund të them unë është që politika jonë monetare lehtësuese i ka ulur në maksimumin e mundshëm normat e interesit, pra kemi një transmetim të politikës tonë monetare në të gjithë segmentet e tregut financiar, si në interesat e kredive, depozitave, ashtu dhe vëbonëve të thesarit, dhe normat e interesit janë në nivellet e tyra më të ulta, aktualisht, pavarësisht nga situata aktuale, por si pasojë politikës tonë monetare lehtësuese. Në këtë kontekst, duke pasur parasysh situatën e koronavirusit dhe efektet dhe pasojat që mund të ketë në ekonomi, për të cilat ne jemi duke bërë analizat tona, duke parashikuar skenarët, ne si bankë qendrore mund të, patjetër që do vazhdojmë me politikën tonë monetare lehtësuese, por mund të kemi edhe një lehtësim të mëtejshëm politikës monetare që do të thotë që mund të ketë dhe ulje të normës interesit në rast se ne do të shohim që rezultatet e analizave na imponojnë për të marrë një vendim të tillë. Sidoqoftë, ky është një vendim i Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë në ditën e vijim, në varësi të gjendjes ekonomike, situatës ekonomike. Dhe natyrisht që politika monetare lehtësuese synon uljen e normave të interesit, lehtësimin e kushteve të kreditimit për të stimuluar kreditimin, konsumin dhe investimet. Në këtë kontekst ne parashikojmë bëjmë hapa para. Bankat vetë në lidhje me uljen e normave të interesit kredive, është ajo që unë thash, ato i kanë ullur normat, edhe si pasojë reflektimit politikës monetare lehtësuese të Bankës Shqipërisë, por po të flasim për euron, edhe vetë Banka Qendrore Europiane ka një pasur një politikë monetare lehtësuese që i ka ullur. Pra normat e interesit kredive, si në lek, ashtu dhe në euro, janë më të ulta, janë ullur në mënyrë graduale gjatë viteve të fundit dhe gjatë kohëve të fundit. Okay, guvernator, a mund të kemi ulje të konsumit dhe rënje ekonomike në këtë periudhë në parashikimet që ju po bëni? Prisni që të ketë ulje të konsumit dhe rënje ekonomike, cili është parashikimi juaj më i përafërt për humbjen që do të ketë ekonomia? Po, nuk kemi shifra, nuk mund të them do t'ilva se sa është eksaktësisht parashikimi, po bëjmë analiza, situata precipiton ditë pas dite. Një gjë është e sigurt që ne po kemi dhe do të kemi ulje të konsumit dhe ritmet e rritjes ekonomike do të bien, pra parashikimi ynë për rritjen ekonomike i cili është 3% mund të jetë më i ulët, besoj që do të jetë më i ulët. Këtë po e marrim në analizë këto ditë, do dalim me një deklaratë të politikës monetare dhe për gjendjen e ekonomisë pas mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës për ta bërë dhe publike, për të shikuar edhe qëndrimin që do të ketë Banka e Shqipërisë me instrumentat që kanë dispozicion sipas ligjit për të reaguar. Për momentin unë nuk mund të them se sa do të jetë ulja, por mund të them që ne nuk do të bijem në recesion, sikurse shumë shtete mund kanë rënë, më pothuajse, për shembull rasti i Italisë është i tillë, është i qartë që pasojat në ekonomi janë shumë të rënda. Ne do të kemi patjetër pasojat tona, pasi jemi një ekonomi e vogël dhe e hapur, e ndërthurur me kryesisht me vendet e Bashkimit Evropian, dhe Italia është një nga partnerët tan kryesor tregtar, si në drejtim të shkëmbimeve tregtare, ashtu dhe investimeve tuaja direkte, dhe ka efektin e saj, por e gjithë eurozona është prekur nga kjo situatë. Ne këto i konsiderojmë në faktorët e jashtëm të rrezikut që kanë ndikimin e tyre në ekonominë shqiptare. Po analizojmë dhe do të shohim. Nuk besoj që do të bijem recesion, nuk parashikojmë bijem recesion, mund të bijem
Rritmet e rritjes ekonomike, rritja mund të jetë më e vogël se parashikimi, analizat po bëhen, nesër ne do të kemi një videokonferencë edhe me emisionin e fundit ndërkombëtar. Një pyetje të fundit, a kanë likuiditet bankat dhe a mund të kemi, mund të presim ndonjë ulje të euros? Apo rritje? Atëherë, janë dy pyetje, të saktë, pyetja me vend, e para dhe pyetja shumë me vend, pyetja e juaj, bankat janë me një tepris likuiditeti, bankat kanë shumë likuiditet, gjendja e likuiditetit është me tepris dhe bile problemi i ynë ka qenë se si ta përkthejmë të likuiditet në kredi për ekonominë dhe kemi parë që kredia vitin e fundit është rritur pozitivisht me shifra shumë mira deri në nivelin 8%, fatkeqësisht ne patëm goditjen nga tërmeti dhe tani kemi goditjen nga situata e koronavirusit, cilat do ndikojnë edhe në rritmet e kreditimit dhe në rritjet e kredive me probleme, pra kredi skeqe, do kemi një farë përkeqësimi. Megjithatë, situata e bankave me likuiditet është e shëndetshme, shumë e mirë, bankat kanë likuiditet mjaftueshëm, nuk parashikojmë fare që të kemi krizë likuiditeti. Do doja theksoja në këtë pikë që ne kemi shpërndarë udhëzime për bankat në mënyrë që të merren masa parandaluese për koronavirusin, që do të thotë duhen ruajtur distanca, duhet mbajtur rradha, duhen marrë masa higjienizimi dhe kjo mund të bëjë që klientët e bankave të detyrohen të mbajnë një rradhë, pra nuk mund të hyjnë të gjithë në ambientet e bankave dhe mund të krijohet ideja sikur ka probleme financiare. Këto nuk janë probleme financiare, këto janë probleme të masave që janë marrë për koronavirusin. Pra, nuk do të thotë që banka nuk po shërben për probleme likuiditeti, por po mban rradhën për të shërbyer me rradhë. Këto ditë ne kemi marrë dhe masa të tjera për të krijuar lehtësira sistemet e pagesave online ose në menaxhimin e keshit, në mënyrë që ATM të jenë disponueshme, klientët të kenë mundësi të tërheqin lirshëm keshin nga ATM. Lidhur me pyetjen tjetër në kursin e këmbimit, kjo është për t'u parë. Ne kemi një euro në kursin e këmbimit, euro lek. Kjo është për t'u parë se si do të ndikojë. Këtë nuk mund ta themi, kursi i këmbimit është, kemi një regjim të lirë të kursit të këmbimit. Ne kemi pasur një euro të mbiçmuar si pasojë faktorëve që kemi thënë dhe kemi dorëhyrë në treg në vitin 2018 për të tërhequr të prisën dhe për stabilizuar kursin e këmbimit. Kjo euro e mbiçmuar, kjo euro e nënçmuar dhe lek i mbiçmuar ka ndikuar në negativisht dhe në nivelin inflacionit synuar që ne kemi, por sigurisht që ka ndikuar dhe tek dhe në ekonominë shqiptare në drejtim të eksporteve kryesisht. Tani mund kemi ndoshta një lëvizje në kahun e kundërt, por këtë nuk e dim. Ndoshta mund kemi, por ekonomia është shumë komplekse, nuk është një shkencë eksakte. Sjellja dhe pasojat dhe implikimet që do të ketë situata e krizës që vjen nga koronavirusi në Eurozonë, po dhe në ekonominë shqiptare, janë për të parë. Për momentin, kursi këmbimit është i stabilizuar, është mjaft i stabilizuar, nuk ka një sjellje të çuditshme, nuk parashikojmë që do të ketë një sjellje. Guvernator, të jenë shqiptarët po kaq të qetë sa dukeni dhe ju sot? Paktën përsa i takon aspektit ekonomik, ndërkohë që janë të izoluar në karantinë? Shiko, shqiptarët duhet të ruajnë qetësim patjetër, të mos panikosemi, sepse paniku krijon probleme më të mëdha në të gjithë aspektet, në aspektet e jetës, jo vetëm në ekonomi, por në gjithë aspektet. E rëndësishme është që neve të veprojmë me qetësi, të jemi të koordinuar në këtë situatë, të jemi në një situatë të jashtëzakonshme që ka të bëjë me një gjendje infeksioni nga një virus. Pra në radhë parë ne duhet jemi rigjid dhe rigoroz në respektimin e këtyre masave që të bëjmë të mundur sa më përhapjen të minimizojmë sa më shumë që të jetë të mundur përhapjen e smundjes. Sa më shumë që të minimizohet përhapjen e smundjes, aq më pak pasoja do të ketë dhe në ekonomi. Sigurisht që ajo që unë po them për masat që ne po marim në raport me ekonominë, për politikën monetare, për gjendjen e stabilitetit financiar janë pasoja analizave tona e shifrave dhe nuk janë propagandë dhe marketing. Pra shqiptarët duhet të rraf parë të jenë rigjid, rigoroz në respektimin e masave, të mbyllen në shtëpi, të paksojnë kontaktet sa më shumë që t'jetë mundur, të respektojnë masat që janë dhënë nga institucionet e shëndetit publik. Pastaj, për pjesën e ekonomisë, ne do të bëjmë analiza. Asgjë nuk është saktë e parashikuar, por nuk parashikojmë që të bëjmë recesion. Unë e thash, natyrisht do të bëjmë rritmet e rritjes ekonomike, do të kemi një efekt më negativ në ekonomi. Tani të shqetësojmë rreth parë për shëndetin, pastaj të marrim gjërat me radhë dhe të shikojmë me curinë. Faleminderit, guvernator Seko, që folët me Yrën Jozëll Benja.